Ministri në detyrë mbrojtjes i Kosovës Ejup Maqedonsi ka njoftuar se sipas Normandy Index 2025, të përgatitur në shërbimi kërkimor i Parlamentit Evropian, Kosova renditet e 13 në botë për nivelin më të ulët të kërcënimeve strategjike ndaj paqes dhe demokracisë dhe e para në Ballkanin Perëndimor për siguri strategjike. Në një postim në Facebook, Maqedonsi ka theksuar se indeksi më të fusha kyçe, si stabiliteti politik dhe institucional, sundimin e ligjit dhe funksionimin demokratik, reziliencën ndaj dezinformimit dhe ndikimin e ruaja, rrezikun e konflikteve dhe sigurinë kombëtare si dhe kërcënimet hibride dhe presionet gjeopolitike. Kosova pozicionohet në mesin e 10% të vendeve më të sigurta në botë, një vlerësim i rëndësishëm ndërkombëtar për stabilitetin, progresin dhe orientimin euroatlantik të vendit, ka shkruar ndër të tjera ministri maqedonsi. Dušan Janić, njëri nga ekspertët e politikave në Ballkanin Perëndimor, ka thënë që në mars ose prill, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të paraqesin një dokument për njohje të ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë. Ai ka thënë se dokumenti në fjalë nuk do të jetë non-paper dhe kjo i ka friksuar serbët. Pra në muajin prill dhe mos së largu në muajin maj, është prezantuar draft marrëveshja për njohje reciproke nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka deklaruar ai. Këtë deklaratë të Janić e kanë komentuar njohësit e çështjeve politike. Ata thonë se pas zgjedhjeve parlamentare, Kosova ka nisur të largohet nga gjendja kritike drejt një stabiliteti të qëndrueshëm. Nga ana tjetër, sipas tyre, aktualisht Beogradi nuk është i gatshëm për njohje formale të Kosovës. Profesori i universitetit, Dr. Feyzullah Berisha vlerëson se paralajmërimi i analistit serb Dušan Janić duhet të trajtohet jo vetëm me kujdes analitik, por edhe si një sinjal strategjik që tregon se diplomacia amerikane mund të jetë duke përgatitur terrenin për një fazë të re të dialogut Kosovë-Serbi. Ky paralajmërim duhet lexuar si një sinjal diplomatik se SBA-ja po teston një fazë të re të procesit, por realizueshmëria e tij varet nga politika e brendshme e Kosovës, pozicioni real i Serbisë dhe konteksti aktual gjeopolitik, thekson Berisha. Sipas tij, një draft marrëveshje amerikane në pranverë nuk është i pamundur, por nuk duhet pritur si një dokument ideal për Kosovën. Historikisht, SBA-ja ndërhyn në Ballkan kur krizat rrezikojnë stabilitetin rajonal ose kur synon të mbyll çështje të hapura përpara cikleve të mëdha globale si Ukraina, lindja e mesme apo rivaliteti me Kinën, shpjegon ai. Berisha thekson se interesat strategjike të Washingtonit aktualisht janë të qarta: izolimi i ndikimit të Rusë në Serbi, forcimi i boshtit euroatlantik në Ballkan dhe mbyllja e konflikteve të ngrira. Një draft amerikan do të ishte kompromis gjeopolitik i ftohtë, i shoqëruar me presion bilateral e jo dokument romantik për Kosovën, vlerëson ai. Duke folur për realitetin politik në Kosovë, Berisha e cilëson dobësinë institucionale si sfidë kryesore. Ai përmend polarizimin e thellë politik, mungesën e konsensusit shtetëror, diplomacinë kryesisht reaktive dhe mungesën e një platforme të unifikuar shtetërore.